Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse ju flihet më shumë se 10 orë në ditë, mund t'jetë shenjë se ju po vuani nga kjo sëmundje. Nëse keni vërejtur se ju duhet më shumë se 10 orë gjumë për të ndjerë të pushuar, kjo mund t'jetë shenjë se vuani nga problemet të rënda shëndetësore. Në shumicën e rasteve gjumi tepër neglizhohet, pasi shumica mendojnë se kjo është për shkak të orëve të gjata të punës. Por duke mos i kushtuar vëmendje kësaj, mund të çojë që të injoroni problemin e vërtet, i cili mund të ketë disa efekte anësore të këqija. Ju mund të vuani nga hipersomnia. E kundërta e pagjumësisë, hipersomnia është një gjendje e njohur në rritjen e kohëzgjatjes së gjumit, gjatë gjumit të natës ose të ditës. Në fakt, vuajtja nga kjo gjendje mund të ndodhë gjithashtu që keni përgjumje gjatë ditës. E kur flini më shumë se sa si e rekomanduar, me shumë ngjasa do të ndjeni të lodhur dhe të raskapitur. Një nga shenjat se mund të vuani nga sëmundje të lidhur me zemrën mund të jetë gjumi i tepër. Kjo gjithashtu përfshin përgjumje gjatë ditës. Ekzistojnë dy lloje të çështjeve të tiroides që ndikojnë te gjumi. Ndërsa njëra prej tyre shkakton pagjumësi, tjetra shkakton gjumë të tepërt ose ndjenjën e të qenit i lodhur gjatë gjithë kohës. Hipotiroidizmi lidhet me gjumin më shumë se 10 orë dhe mund të shkaktoj lodhje ditore për gjumin. Ndaj tregoni të vëmendshëm dhe mos i neglizhoni shenjat që jep trupi juaj. A ju pëlqen të flini disa orë më shumë në mëngjesin e të dielës? Nga kërkimet rezultojnë se të flesh më shumë orë gjumë dhe vetë gjatë fundjavës i bën një dëm të madh shëndetit tonë. Të gjithë e dimë se të flesh më pak orë gjumë është e dëmshme, por edhe të flesh më tepër mund të jetë po aq e dëmshme. Disa nga efektet negative të fjetjes së tepërt do t'i dëgjoni në këtë video. Duke fjetur më tepër, do të shtoni në peshë. Fjeta e tepërt ka një ndikim të fuqishëm në mënyrën se si trupi grumbullon dhe ju mbet yndyrnat. Në një studim që zgjati në kohë, u arrit në përfundimin se në një periudhë 6 vjeçare, ata që flinin mbi 10 orë gjumë natën kishin 21% më shumë mundësi të bëheshin obez se ata që flinin normalisht nga 7 deri në 8 orë gjumë çdo mbrëmje. Gjithashtu dieta ose ushtrimet fizike nuk kishin asnjë ndikim në lidhjen me ata që vërtetuan mbi peshën dhe gjumin e tepërt. Do të keni dhimbje koke. Fjetja e zgjatur mund t'ia japë dhimbje koke dhe migrenë. Ky fenomen i njohur si dhimbje koke së fundjavës besohet se shkaktohet nga çrregullimi i sekretimit të disa neurotransmetuesve në tru, siç është serotonina. Gjithashtu përgjumja gjatë ditës sugjeron vështirësi të fjetjes gjatë natës dhe shoqërohet me dhimbje të mëdha koke. Do të keni dhimbje shpine. Nëse vuani nga dhimbjet e shpinës, fjetja e zgjatur mund të ndërndojë dhimbjet që keni. Fjetja për një orë të tërë siguron ngurtësi muskulare dhe shton dhimbjet. Mjekët rekomandojnë që njerëzit me dhimbje shpine të flenë aq sa duhet dhe të jenë aktiv për gjatë gjithë ditës. Gjithashtu gjumi i tepër shkakton plake të parakoshme. Fjetja e zgjatur shkakton plake të shpejtë të trurit, sidomos të të rriturit. Të shpenzuarit e më shumë orëve në gjumë ka treguar se plak trurin minimalisht 2 vjet më shpejt. Kjo gjë shfaqet me ulje të përqendrimit të kujtesës dhe ulje të aftësive për të realizuar aktivitetet të përditshme, si dhe rritjen e riskut për zhvillimin e sëmundjeve mendore degenerative. Sëmundje të zemrës dhe diabet. Studime tregojnë se të flesh 9 deri në 10 orë çdo mbrëmje ka një risk 28% më të lartë të zhvillimit të sëmundjeve të zemrës dhe një risk me 34% më të lartë për vdekje nga komplikacionet të këtyre sëmundjeve. Nga ana tjetër, orët e shumta të gjumit shtojnë edhe vlerat të sheqerit në gjak. Së bashku me jetën sedentare dhe shtimin në peshë, shtohet edhe rreziku për zhvillimin e diabetit të tipit 2. Depresioni. Shqetësime në gjumë dhe depresioni thuhet se shkaktojnë edhe probleme me njëri tjetri. Mirë po thuhet se fjetja e tepërt ka një ndikim negativ në këtë aspekt. Ata që flenë mbi 10 orë çdo mbrëmje janë më të predispozuar që të preken nga depresioni, se ata që flenë në sasi të duhur. Stabilizimi i orareve të gjumit është i rekomanduar për të reduktuar simptomat e depresionit të lartë. Do të keni çrregullime të ritmit kardiak. Çrregullimet e ritmit kardiak fillojnë nga momenti kur ora e brendshme
nuk koordinohet aq mirë me ciklin dit-nat. Këto çrregullime rezultojnë në probleme për të fjetur gjuhë, vështirësi për të qëndruar zgjuar dhe lodhje të shtuar ditore. Fjetja e tepërt të çon në çrregullime të ritmit kardiak për shkak të reduktimit të kohës së ekspozimit ndaj dritës, gjë që është faktor kyç në parandalimin e trupit për gjendje të zgjimi. Lodhje e vazhdueshme. Periudhat të gjata të shpenzuara në shtrat janë të lidhura me lodhjen e vazhdueshme dhe me një gjumë jo të qetë. Lodhja ditore ka një ndikim negativ në të gjitha aspektet e fjetjes. Pasi ajo përkeqëson humorin tonë, ulaftësinë konjugative, si dhe shton rrezikun për aksidente, sidomos në kushtet të drejtimit të automjeteve. Ulja e fertilitetit. Shumë hormone në të cilat ato riprodhohen i nënshtrojnë një ritmi kardiak gjumës gjim. Femrat që flenë më tepër për gjumin, ndërkohë që janë në ndjekje të terapive për fertilizimin in vitro, kanë 43% më pak shanse për të mbetur shtatzan, se sa ato që flenë normalisht. Një efekt i tillë është thuajse i barabartë me femrat që flenë më pak se 5 orë gjumë në mbrëmje. Studimet epidemiologjike kanë treguar një lidhje të fortë midis fjetjes së tepërt dhe vdekjes së parakoshme. Edhe pse shkaku kryesor është i panjohur, kërkuesit flasin për rritje në nivelit të inflamacionit, që së bashku me shtimin e riskut për shëmundje të zemrës, diabetin dhe obezitetin, janë faktor risku për shëndetin tuaj të përgjithshëm, ndaj tregoni të kujdesshëm. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë të tu. Krahasuar me fjetjen e 7 deri në 8 orë gjumë në mbrëmje, ata që flenë 9 deri në 10 orë gjumë kanë më shumë rrezik, rreth 23% më të madh të goditjes në tru. Ndërsa gjumi më i shkurtër nuk ka asnjë efekt të rëndësishëm në rrezikun e goditjes në tru. Ata që marrin një sy gjumë gjatë masdites, më shumë se 90 minuta, kanë gjithashtu një rrezik më të madh të goditjes në tru, me 25%, sesa ata që flenë për 30 minuta ose më pak në mesdi. Rreziku më i madh nga të gjithë është midis dy atyre që flenë në gjumë natën dhe atyre që flenë më shumë se 90 minuta. Ky kombinim i tepërt i gjumit rrit rrezikun e goditjes në tru me të paktën 85% në krahasim me të tjerët. Cilësia e gjumit ka gjithashtu rëndësi, edhe studiuesit kanë zbuluar se në krahasim me cilësinë e gjumit të mirë, ata të cilët kanë një gjumë të dobët kanë treguar një rrezik 29, 28 dhe 56% më të lartë të rrezikut nga goditje totale, ishemike dhe hemoragjike. Përkasisht, njerëzit që flenë shumë gjumë natën dhe të cilët kanë një gjumë të dobët janë 82% më të predispozuar të pësojnë goditje në tru në krahasim ata që flenë një gjumë mesatar dhe me një cilësi të mirë. Kërkimet të mëparshme kanë lidhur gjithashtu gjumin për më shumë se 8 orë me atë të goditjes në tru, veçanërisht të moshuarit dhe gratë. Ndërsa goditja në tru është shkaku kryesor i vdekjeve dhe një shkak kryesor i aftësive të kufizuara të gjithë botës, vetëm kohët e fundit është mësuar se lidhja e saj me fjetjen e shumtë është shumë e madhe. Në fakt, shumica goditjeve ndodh në orët e para të ditës. Një kohë gjatë gjumit kur modelet e presionit të gjakut zhyten, pastaj rriten në mëngjes. Kjo rritje e presionit të gjakut në mëngjes është sugjeruar të çojë në rritje të ngjarjeve kardiovaskulare dhe cerebrovaskulare. Në mëngjes, duke prishur pllakat e prekshme, duke çuar në këputje të trombozës dhe kështu në probleme të rënda të shëndetit. Kozgjatja e gjumit shoqërohet gjithashtu me një rrezik të shtuar të presionit të lartë të gjakut, një faktor kryesor risku për goditje në tru. Një studim zbuloi se gjumi për më pak se 7 orë ose më shumë se 8 orë në natë është i lidhur me një rrezik më të rritur të presionit të lartë të gjakut. Gjumi ndërprer duke përfshirë ato të shkaktuar nga apnet e gjumit ose lëvizje të gjymtyrve gjatë gjumit, gjithashtu mund të rrisë rrezikun nga goditje. Ekziston një numër i faktorëve të riskut për goditje përveç gjumit të tepërt. Shumë prej tyre janë fizike të natyrës. Siç përmendëm, presioni i lartë i gjakut është më i madh, duke rritur rrezikun e goditjeve nga 2 deri në 4 fish. Kushte të tjera shëndetësore përfshirë sëmundjet e zemrës, diabeti, arterioskleroza dhe bipesha rrisin gjithashtu rrezikun, siç bën pirja e duhanit dhe cigareve. Përdorimi i antibiotikëve për një periudhë të gjatë kohore gjatë moshës së mesme ose më vonë mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare.
përfshirë sulmi në zemër, goditje në tru dhe më të prekurat janë në femra. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.